bashkëkohorja dhe e përjetshmja. Të dashur miqtë të radios Ngjallja, ja ku jemi sërish në emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja. Në këtë emision do të vazhdojmë të flasim për temën që nxorëm nga kapitulli 2 i librit të veprave të apostujve në vargjet përkatëse 42 deri në 47. Sikurse pam edhe në emisionin e kaluar, folëm për këtë pjesë. Do ta rilexojmë sërish sot për të vazhduar me temat e kësaj pjese mjaft domethënëse për historinë e të krishterëve të parë dhe që padyshim vjen deri në ditët tona për të marrë shembull se si kanë qenë pikërisht antarët e parë të kishës, pra të krishterët e parë, sjellja e tyre, jeta e tyre e re në Zotin Jezu Krisht. Por pa u mbërkohë le të vazhdojmë dhe të flasim sërish për këtë pjesë, të cilën unë dua sërish ta rilexoj për ta kujtuar. Dhe më poshtë vazhdojmë me shpjegimin e kësaj pjese. Veprat e apostujve, kapitulli 2, vargjet 42 deri në 47. Edhe ishin duke pritur në mësim të apostujve e në shoqëri, dhe në të thyrë të bukës e në të falura. Edhe çdo shpirt i hyri frikë, edhe shumë çuditëra dhe shenja bëheshin me anë të apostujve. Dhe gjithë ata që besonin ishin bashkë dhe të gjitha e kishin të përbashkëta. Edhe shisnin kamjet e gjën e i ndanin në për të gjithë sipas nevojës që të kishte gjithë secili. Edhe përdit ishin duke pritur me një zemër në hijerore, e thyenin bukën prej shtëpie e në shtëpie hanin me gëzim e me kthjellësi zemre, duke lavdëruar Perëndin e duke patur hir përpara gjithë lauzit. Dhe Zoti shtonte përditë në kish ata që shpëtonin. Siç tham të dashur dëgjues, do të vazhdojmë në këtë emision të flasim për të krishterët e parë, duke ju referuar vargjeve që të situam pak më lart, shkëputur nga Veprat e Apostujve, kapitulli 2, vargjet 42 deri në 47, të shkruara këto dhe gjithë libri i apostujve nga Apostull dhe ungjillori Luka. Në fakt, kjo pjesë që sapo lexuam tregon për një periudhë të shkëlqyer të jetës së krishterëve për të cilën mburemi dhe kemi për shembull madje edhe në epokën tonë. Është jeta e të krishterëve të parë, jeta e kishës së parë. Kjo jetë e tyre, këto shembuj na japin vërtetësi dhe të dhëna të përgjegjshme për jetën e të krishterëve në fillimet e tyre. Dhe siç e tham dhe më lart, të dhënat i jep apostulli dhe ungjillori Luka tek libri Veprat e Apostujve, që përbën kronikën, përbën si thua ditarin e jetës së të krishterëve të parë. Dhe ashtu siç na jep edhe apostulli dhe ungjillori Luka, të dhëna kryesore të jetës së tyre. Dhe duke filluar që në vargun 42, shikojmë se të krishterët e parë, të gjithë, ishin të përqendruar tek mësimet e apostujve dhe ishin në komunikim i distyre dhe në zhvillimin e Eukaristisë hyjnore dhe në lutje. Dhe në vargun 43, vëmre dhe konstatojmë një lutje dhe gjithashtu një mrekullim zotëronte të gjithë sa shikonin mrekullitë shumta e të çuditshme që bënin apostujt. Në vargun 44, dhe gjithë besimtarit jetonin në një vend dhe i kishin të gjitha të përbashkëta. Në vargun 45, shistin arat dhe pasuritë e tyre
dhe i ndanin të holla tek të tjerë sipas nevojave të secilit. Vargu 46. Çdo ditë grumbulloheshin me një shpirt në tempull, zhvillonin eukaristin hyjnore në shtëpitë të krishterëve dhe merrnin pjesë në tryezën e përbashkët të mbushur me gëzim dhe thjeshtësi në zemër. Dhe vargu 47. Lavdëronin Perëndin sa gjithë populli i vlerësonte. Edhe Perëndia shtonte çdo ditë besimtar brenda në kishë. Pothuajse në çdo varg të kësaj pjese, të dashur dëgjues, gjejmë të dhëna nga apostulli dhe ungjillori Luka, autori i librit Veprat e Apostujve, të dhëna mbi jetën e të krishterëve të parë. Dhe të krishterët e parë janë ata që pas Pentekostis dëgjuan predikimin e apostull Pietrit, pra pasi apostullit morën në shpirtin e shenjt, apostull Pietri doli përpara turmës së njerëzve dhe filloi predikimin e tij duke thënë pendohuni. Dhe pas predikimit të tij u pagëzuan edhe u formua shoqëria e parë krishterë. Libri thotë ishin rreth 3000 besimtar dhe këta 3000 besimtar të parë nuk thanë ose që të justifikoheshin tek apostullit se këto që thotë Pietri për ungjillin janë të pazbatueshme. Përkundrazi, me vendosmëri u përpoqën dhe bën realitet edhe jetën të vërtet të ungjillit. Janë ata jeta e të cilve ishte krejtësisht zbatimi i ungjillit. Jetonin të gjithë si një familje. Në përgjithësi të krishterët e parë ishin njerëz të thjeshtë, të njëjtë me ne, me të njëjtat probleme, me të gjitha vështirësitë, madje edhe në një mjedis tërësisht armiqësor. Diçka tjetër që konstatojmë në karakteristikën e komunitetit të parë të krishterë ishte se ata ishin plot devotshmëri për mësimdhënien e apostujve, siç e pam dhe në vargun 42 në kapitullin 2 tek Veprat e Apostujve. Pas këtyre gjërave të përgjithshme, shohim se janë disa anë konkrete të jetës së të krishterëve të parë dhe që kanë lidhje të drejtë për drejtë edhe me jetën tonë. Dhe pikërisht elementi i parë që na jep kjo pjesë e apostullit ishte se këta të krishterë ishin duke pritur mësimin e apostujve. Cili është mësimi i apostujve? Ishte një mësim gojor i apostujve për lindjen e Krishtit me të gjitha të dhënat për jetën dhe mësimet e tij, për mrekullit që kishte bërë dhe veçanërisht fjalët e apostujve përqendroheshin tek pësimet, tek kryqëzimi, tek vdekja e Zotit Jezu Krisht, por edhe tek ngjallja e tij e tridiçme. Që të gjitha këto ishin të reja, histori të çuditshme dhe i nxisnin shumë besimin dhe përpjekjen e të krishterëve të parë. Të krishterët e parë këtë mësim të apostujve e dëgjonin me devotshmëri, na thot pjesa. Domethënë, ishin duke pritur të përqendruar, dëgjonin me vëmendje të madhe dhe devotshmëri. A kishte kuptim të veçantë se dëgjonin fjalën e Perëndis me devotshmëri? Natyrisht që ka, madje edhe shumë. Sepse kjo do të thotë se ishin të vendosur ta zbatonin me çdo sakrificë. Dhe çfarë kuptimi ka kjo për ne sot? Fjalët e Perëndis, vëllezër dhe motra në Krishtin, duhet t'i dëgjojmë me kujdes të madh, jo kështu thjesht kalimthi, jo që të kaloj koha. Ose si thot një fjalë popullit që nga një vesh të hyn, nga një vesh të dalin. Ose duke menduar se këto fjalë nuk janë për ne, ne i dim këto të gjitha. Jo. Që në fillim të kësaj jete, kur jemi pjekur në arsye, e deri në fund të jetës sonë, ne mbetemi nxënës, ne mbetemi dëgjonjës të fjalës së Ungjillit, të mësimeve të Zotit Jezu Krisht, të predikimeve të apostujve. Jemi dëgjues të predikimeve në kishë, të krepeshkopit, të mitropolitëve tanë,
të klerikve tanë, teologëve apo të katekistëve. Jemi të gjithë syeve shapur për të dëgjuar mesazhet e Perëndisë që përcillen në këto mënyra siç thash, dhe nga këta njerëz të kishës. Prandaj duhet që ta presim fjalën e Zotit me përkushtim dhe kujdes, sepse këto fjalë janë për secilin çdo njeri, për secilin prej nesh, për ty që na dëgjon, për mua që jam duke folur. Sepse kur lexojmë shkrimin e shenjtë, dëgjojmë predikim, bisedojmë në kurs katekizmi ndoshta, ose lexojmë një libër apo revistë krishterë, edhe siç thamë dhe jemi duke plotësuar, duhet kemi kujdes nga këto mesazhe që vijnë nga këto mënyra. Pra, Perëndia gjen mënyra që neve të na flasë, që mesazhi i tij të vijë në veshët tanë, në zemrën tonë, në shpirtin tonë. Është fjala e Perëndisë që ka lidhje të drejtë për drejtë me jetën tonë dhe me shpëtimin tonë personal. Prandaj është shumë e rëndësishme njëkohësisht ta dëgjojmë fjalën e Perëndisë me vendimin dhe me qëllimin që ta zbatojmë atë. Këtë duhet ta kemi shumë parasysh. Dashur dëgjues, jeni në valët e radios Ngjallja. Ky është emisioni Bashkëkohorja dhe e Përjetshmja. Jemi duke lundruar, le të themi, në mënyrë figurative, në vargjet e librit të veprave të apostujve me autor ungjillorin dhe apostullin e shenjt Luka. Në këto dy emisione të fundit kemi folur për pjesën e apostullit shkëputur nga kapitulli 2, vargje 42 deri në 47, dhe në emisionin e sotëm jemi duke parë mbi të dhënat e para të jetës së krishterë që na jep pikërisht kjo pjesë që sapo lexuam dhe në fillim të këtij emisioni. Një tjetër e dhënë, si thuash, e të krishterëve të parë është se ata kishin midis tyre komunikim me dashuri. Le të vim tani tek elementi i dytë karakteristik në jetën e të krishterëve të parë. Thamë që ata ishin duke pritur dhe ishin duke pritur fjalën e Zotit në bashkësi, pra ishin të gjithë bashkë, jo veç e veç. Çdo thot kjo? Kjo do thot se ishin kaq të dashur midis tyre, sa mund themi drejtëroheshin të ishin kurdoherë bashkë, të kishin atë komunikim të përbashkët, të merrnin pjesë së bashku në tavolina. Vërtet, tërezat e përbashkëta, këta të krishterët e parë, i quanin saktësisht dashuri. Dhe pse i quanin dashuri? Sepse dashuria ishte dukshme midis tyre, ishte elementi kryesor i tyre. Dashuria jepte zgjidhje tek të gjitha problemet e tyre. Ishte ndërmjet tyre, ata ishin vëllezër të dashur, dhe nëse kishin një problem, e zgjidhnin me dashuri dhe me fjalën e Perëndisë. Por, sërish, mbas gati 2000 vjetësh, bëjmë pyetjen se ç'nën kupton kjo për ne të krishterët e sotëm. Nën kupton se karakteristika jonë kryesore duhet të jetë dashuria. Dashuria midis të krishterëve. Të jemi një shoqëri e dashur, të lidhur midis nesh, por edhe me besimtarët e tjerë. Të drejtërojmë që të jemi së bashku në kishë, në grup, në katekizëm, në peligrinazhe, në biseda, që të bashkuar midis nesh, të përballojmë me më vendosmëri ngasit dhe kurthet e të djallëzuarit, dhe të nxisim njëri tjetrin, pra të mbajmë njëri tjetrin. Nëse nuk jemi të bashkuar dhe
të kemi dashuri midis nesh, nëse nuk kemi një shoqëri e lidhur me dashurim, si ajo, si ai muri që është i lidhur me atë llaçin, atëherë kemi shumë të vështirë të ecim në rrugën e krishterë. Sepse që të jesh i krishter, kriteri është dashuria. Dhe, si thuash, pasoj e kësaj bindje, e kësaj përqafimit të dashurisë, është shoqëria midis nesh. Një tjetër karakteristik e të krishterëve të parë është edhe dëshira e tyre për kungimin hyjnor. Ishin ngulmues në thyrjen e bukës, na thot apostulli Luka. Dhe ç'kërkon të na thot me këtë? Ishin ngulmues në misterin e Eukaristisë hyjnore. Përse misteri i Eukaristisë hyjnore quhet thyrje e bukës? Dhe që në kujton kjo frasë? Në kujton darkën mistike, kur Zoti mori bukën, e ndau në copa dhe u adha nxënësve të tij, duke u thënë: "Merrni, hani, ky është trupi im." Të krishterët e parë ishin pjesëmarrës në kungimin hyjnor. Dëshironin të vinte ora të kungoheshin me trupin dhe gjakun e Zotit ton, Jezu Krisht, sepse kungimi hyjnor ishte ushqimi i shpirtit të tyre. Kjo të dashur vëllezër dhe motra me Krishtin ka rëndësi shumë të madhe për ne. Sepse, nëse duam që të jemi të fortë, të mos lëkundemi përpara vështirësive, të kapërcejmë ngasjet, duhet të kungohemi shpesh. Duhet të marrim trupin dhe gjakun e Zotit Jezu Krisht, që sot kisha e jep në fund të liturgjisë hyjnore, ose në meshën e shenjtë siç thuhet ndryshe në gjuhën e popullit. E gjithë liturgjia hyjnore, ato lutje që ndoshta duke qenë të pamësuar, na duken paksa të zgjatura, janë lutje në fakt që na përgatisin për të marrë trupin dhe gjakun e Krishtit. Brenda nesh banon Perëndia. Prandaj është shumë e rëndësishme dhe unë themi që gjithë përpjekja jonë shpirtërore është që të ruajmë veten tonë të pastër, të mos devijojmë nga udha e ungjillit dhe kështu të jemi të përgatitur, të kishëruar, duke kaluar edhe në misterin e pendimit dhe rrëfimit, duke patur dhe uratën e Atit tonë shpirtëror, të shkojmë kështu të përgatitur për të marrë trupin dhe gjakun e Zotit tonë Jezu Krisht në liturgjinë hyjnore, të cilin ai i afron për ndjesë të mëkateve dhe për jetë të amëshuar. Këtu të dashur dëgjues, do të ndalojmë dhe do të vazhdojmë sërish të flasim për të dhënat të tjera të komunitetit të parë të krishterë, të krishterëve të parë, siç na përshkruan dhe apostulli dhe ungjillori Luka në librin e tij Veprat e Apostullëve, me të tjera karakteristika të jetës së krishterëve,
Prandaj, le të përpiqemi që këto që dëgjuam, këto shembuj të gjallë të krishterëve të parë, të zbatojmë edhe në ditët e sotme. Sepse Zoti është i njëjti, si dje, si sot, si në të ardhmen. Dhe të gjitha mësimet e tij ungjëllore që ja transmetoi, ja përcolli dhe apostujve dhe i lasi detyrë duke i dërguar anë mban botës, siç do të shikojmë dhe në kapitujt e ardhshëm të veprave të apostujve, janë mësime për të gjithë njerëzit e të gjithë brezave. Prandaj edhe ne të përpiqemi të ngjajmë këtyre të krishterëve të parë. Duke e falendruar për vëmendjen tuaj, miro dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja.